Kohi shumë problem ka njerë mi zanë 7 lojva. Shumë ish agresiv, 3 orë nga gjatë të luftimi. Me këta foto nuk ka, dhe më thanë, qëfar da trofejit me zanë nuk ka. Shumë këtu kam qenë 11 vjeqë. Këtu kam qenë 11 vjeqë. Këtu jam 13 vjeqë. 13 vjeqë, shumë në atë periodë, qësh gjojnë shkena pas për dit. Pa nuk a qenë si shtërë se ketësh, tësh nuk e nevoj për aparat të ketë telefonin me vedi edhe gjithë cilin detalj të inqizën. Ose fotografen, atje nuk a pas. Shumë shumë për shumë këtu ke 7 lojba me të vërtet ish foto shumë i moqëm. Shumë 7 lojba, set në këtë kohë ish shumë problem ka njerë mi zanë 7 lojba. I pesh që mua shumë kure zjarë imi tusen 2 metr ke motori me darë, 2 metr pri teja i pik problemit. Absolutisht nuk ka hiç frikë më shumë aty me ta kapat ose imitusa të peshkut sofë, shumë ish agresiv. Ky ish bela dita më e forte e me dhe një jetë gjojës. Ka qenë 10 orë në përgjithësi si dzetë, ka pas shumë ujë më bunë, ka pas shumë ujë edhe shumë ajarë, ka qenë shumë vjetë e keqe. Nuk i zanë fartë, paronë kam dalu me ditë që ka shumë sërbështë e thonjë kormorana, rronë se janë pesh që ushjet, shpend që ushjet veç me pesh. Rënë të ushjet e aty ka, te e del, ka dalja, ka ka peshkun. Qysh kur ish aj, ose pëll bardha, te e din se ka shumë aktivitet peshku të hola aty. Në orën 10 e kam kap tunin rrëth pas dita, më se pa e tun ka mujt me qenë rrëth 90, 80-90, bela dhe 100 qilash. Ish video ma ka këput, për një 35 minuta ka gjatë aj luftimi, ma ka këput. Kam vazhdu, dhe më thanë, nuk jam dorzu, kam vazhdu, se dikush edhe u kështë dëshpru, edhe shkën shpi pri, se bajegi ka qenë kokrë madhe. Kam vazhdu me gjujtet pendullën që e bam na këtu, me gërgu peshtë cofën, ishtë një peshtë cofën që e gërgu, mi kam bajt se kam kena folë ma për para, dhe gërgu në orën një ora fiks i ka rakja. I ka rakja, e kena kap një, deri në orën 4, 3 orë nga ka gjatë të luftimi. Par bela 20 minuta para kam ujtë, masënej që kam qenë i lodhën për jasaj të parës, kam fillu masën me pasë dhe forcatë. Në detë hapon ka përshon peshe, përshon tuni, trupci, gofi, daloj peshesh, edhe ma daloj peshesh shumë që nuk dzenë në këtë nërë me trolling e kësho, se si thumë në pendulanje, përshomull ata nuk mundin më ofrit, nuk hynë bunë. Lojba ish pesh që hynë bunë. Ai rritë të thash dheri 27 qile, këtë ate, e këta tjertë, të më thënë kapital, mundaj më ofrit veç rrëth grykës, edhe aty ish njësej ujamër, par ma te përka përqin e ujit njelm, që për atë rrësy, përshon, ke shumë vetë, përshon, kërëcim, ka pashkru njëni, kur kam zanë, përshon, një tunë, një në për tunë, më ka thënë, sa ishë të thëllësi, se ata, përshon, ku shkojnë drifting, ish një loj pëshkimit, ku e vën sardelen e cofun, e vën grep, e hëthë dhe rritë të hëthë peshkë cofun që i më ardhë tuni, mi ushqy që i më ardhë në basere. Na jena në lumë, par në lumë gjumë peshkë detit. Se në një pjesë, një shtres e lumit, funde me thanë, pa e foshë shemull, retorik, shumë në ishë 4 metrë thëllësi, 1 metrë gjysë e funit, ishë oj detit. Edhe në përgjithësi, për shumë që shken, dhe më thanë, lumë ishken të poshtë këj detit, aja pjesë o shtresa poshtë që ishte detit, aja shkem për pjetë. Ka periode që shkem për pjetë. Shkem periode, dhe më thanë, puna sa gjabë shumë njësë që i vime gjujt në lumë me në lumit, ata gjujnë qefull, ata gjujnë levrek. Ka dhe një ala për mapa, ka një ala shumë për rallë koshitën, përgjësi zanë qefull levrek. Këtë thjetë lojp, ose në gjuhën shumë ishë Jugoslavisa, Malazese, sërbe, thjetë lica. Lica, lojp, shumë kish lojba ma e madhe që kam zanë dhe jenë, shumë 27, ka qenë kja 18. Parë më shumë lojba 10-15 qile, 20 qile në dërë vite, qysh me 90 atë sen dhe fillim me 90, nuk kam zanë 1000. Po kjo ka qenë i bje fjalla 1000, se si kam jefë, ekstrem shumë, shumë kja ka qenë lojba ma e madhe që kam zanë dhe jenë. Këta kujtime që kam pas zanë ndikur me babën ata nuk ka një spjegim. Nuk ka një spjegim njerëzve përshkatarve përshumë që i kanë fillu tash përshumë për ullqinit ose për vendet e tjerë, ba mi folë që i zanë atëherë,
ai me ndonë që ti o e rene o thot kjo ishte i marrë diçka ka pide, diçka si shmirë me te. Për gjithë ditë, përshumë 90 sena, për gjithë ditë kena pas ka 2 lojba. Për gjithë ditë, të më dhanë, ne i kena pas lojbat si me shku mi marrë, të më dhanë, me shku mi marrë dhe më këthy kur dush, një aqka pas. E të sheke ishtë gja mirë, ka ndalë ta kamera si GoPro e qështirash, action kamera edhe i ke kujtim. Edhe gjithë mund më ishtë mirë me pas me vedi se zdin që të menodh. Peshkimi. Peshkimi ishtë interesant, për nësaj pun ti nuk din që dhe me dzanë, nuk din që farë momenti dhe me nëllë edhe i kej aty me vedi edhe i në që zanë. A kështë dashë që traditën e peshkimit me bartë edhe të fmit të gjeneratat e reja? Pa kështë pas qef, a i shumë i sporti bukur, unë shumë edhe këm cek, ke shumë tri për shumull që qadi, merën me bijoze, merën me kaldunica, merën me qadi të farën gjanash. Ma mirë për shumë mi marrë se sport peshkimin, s'ka nevoj mi marrë në njërë si e ka mono, si e ka t'i kushtjetur. Bela, kështë pas qef nesër shmit për shumë, par ja bela në këtë formë sa e ka mono, par ishë problem peshkimi ishë si smundje. Te a i si infekcion, adin se shumë vetë ka një ardhë për shumë që janë bela dhe matë moqëm që kanë fillu me gjithë peshka, i ka ardhë me një qëllim, hajt, pa vi i set, jam e muari me dhe kemë shumë pa vi i set, edhe për shumë qëllen parë e sërë, për shumë qëllen e dzenë për shumë i kokër me te, për shumë pas më 20 qilësh, edhe fillen edhe kush ka pak dhe alin e dzenë, e tërheke, adin, pa preven ma se në e një ashtu të shumë, njështu kanë fillu e shumë vetë, kjo ishtë qefull, qefull, pesh qefull, ta rritën din me qenë pesh, din që ishë, kenet din me nëlla që ishë kokra dhe 50 qilësh, janë shumë trallë, par aje ishë pesh që shumë rrinë masë, në bunë, edhe në bunë e ishë si kaj dhe, si e thonjë, në gjuhën maleseze, të vlenik, ashtu peshkut, shumë ka, edhe kjo ishë pesh që në mujnë e dhetë, aje formohet në masa, që i zonë formohet masa, për shumë din me qenë masa që nuk e shef zizë gosht për përshkatarët edhe lojnë, shumë mu ba të një lume shefat sire, duke sire e zisë. Shumë kete përshkatarët tu që e rethojnë me rreta. Rethojnë janë rretat ka 400 metrë, shumë janë të humta që e rethojnë shumë. Parëm shumë nuk e kam atë, nuk gjyë në të loj përshkimin në të formë, shumë gjyë koqarejnë pëse kam gjyëtë shumë, ishë për shumë rreta 130 metrë, 150 metrë, e shlenë pri një qoshet lumit, e më dhe si shlumi gjanë, pi qoshës në qoshe, edhe një qoshe lidhësh. Edhe këtë caktumë, për shumë dhe janë caktumë tanë për shkëtet e di, se lumë kanë e për lumë ka trupa. Trupa, për shumë. Edhe edhim shumë, pi këti vend, shloshë dheri në këtë vend. Unë dhëtë edhim të aman ku dhësh mi djerë mas mu kap në trupë, se mas mi kap rjetën. Në ullë dhe në mi kap, e. Shumë, këto ka qenë shumë një përshkem, unë kam qenë me një djallë, me shak, të i kena pas një 350 qile bela dhe ma tepër, normal, atë ka që i kanë zana ma tepër, ku e ku ma tepër, të dhe më ka qenë shumë 3 shlumuna ka qenë rrëth përmi 350 qile. Ka dalë në si përfaqe, bela një si përfaqe, 4x4 ka filluaj i levreku me vlu, për shumë, për 5 minute i kam zanë shumë 6 qile, vetë.